munduash ta bëjnë edhe me erza një gjë të tillë dhe ka dalë diçka shumë e lezetshme, ndërsa të tjera njihemi më shumë edhe me personazhin e tij prej së vërteti. Ai është Semi. Jam jorë në Gjilan për një musafir shumë interesant që... Oh. Alo, Semi. Puna kemi ardhë, jemi tu të lypë ty. Hajde se për shien. O, Semi, jena hupë midis maleve, nuk e dim as ku jena as kur gjo. Okej. Okay. Me sa duke të kemi nga të rrugën edhe na duhet më këthyr. Kërqë, vazhdojmë. Ne definitivisht nuk kemi të e gjithë musafirin për sot. Nuk e kom i din se ku ka shku, nuk e kom i din se ku me gjithë. Ej, pa të shëmë të typë? Oh! Hajde të dhani a që? Qëfar asësia, hajde shkojmë. Pse me teshat babadimrit? Po, se me teshat babadimrit... Masororit shtu edhe babadimër pu një ka njerë, në punu? Asë i darja. I darja ka sëmë ka qitë si vjetë. A babadimër dërdolecë si më koni ditë. Pate nevoj të shpia, do, me shku si dërdolecë. Kesh një 10 minuta ati, po së mujta me përbalu dërdolecën, i rrapet babadimër. A në tregon qështë ka shku ty dita sot se na nel të poshtë në akon të t'lypë? Po qohet njërin sa ba edhe zdin kam jam ojtë. Halo pa i qilë sytë, musafer i shedojtë. Asje që jo folë, asje që i lenë. Me vo mjerë që unaj laf, na na e me njerë këcenë, po shapo folë ti, shapo përzijesh. Së më kanë lonë venë kërkun? Atëre publiku mos shumë ti ty të njes si tiktoker edhe që i bën këto rimat. Qysh filloj krejt kjo? Qysh janë njëse më marrë me këtu? Faktikisht kjo ka qenë talent të jemi, muzika, talent do më thonë e këm pas. Po puna e parodive këtë spontanisht të rjetë. E këm zbulu që ashtu spontanisht do më thonë. Jena konë të pi kafe se e këm cej këtë edhe maheret. Kur... make a post, tani merdë më një ide dhe shtop një minut, më së këshërë si hot, të ka një parodinë si e kujtohet. E para dyta shkun mirë, e po që përpritin mirë, tani kom vazhdu halo, dhe më thonë vazhdimisht me muzikat artistëve që i këmë këthim parodi, po e po që dikujt i pengojke, tash me emna specie dikujt, po edhe i lash kejt, tash e kom veç një instrumental, Candy Shopin, edhe tash jem tuknu për halla, për teze, për doj, për granim, për vjera, për burra, për fmit bia, kësi që bujmë poter. Po të shumë se ko këtu punu, po tash në basi janari ta planifikon me shku diko? Se ku planifikon me shku më aspari? Aspari, as dyti, se s'kam ku me shku, mos me trajt derën tezes, mja zonë ku me në. I sholam njohin atje si këtu që shumë dojnë, po tut na e që edhe derën me masil këtojnë. Shalla se bojnë atë betë. Wow, do me thonë këto rima që i bën jo me të vërtit më resilient se po atë ndimon dikush në të shta me ide ose diçka për me i shkru? Faktikisht, për me i shkru i vetë, po temat shumicën mi zxedhë motra. Temat shumicën do me thonë kur të mes, kur të blokoj, e ves motrën teme dhe gjithë e ka një ide për diçka. Që që falenderime e dishkojnë edhe motrës temë, për këtu ku jam deri sotë. Me qenë se pa të nuk isha mujtë me goj. Edhe sëherë të mi tregon temat ajo gjithë të më shkojnë 1 milion e për mu. Vidje. Që kjo është fakt që të e këmë po. Do me thonë temat që tani tekstin e shkruj vetëm. Për bolë temën me ta gjithë. Ka njerë, ndonë ka njerë hynë kërë, një anis me shkru diçka, blokona ka gjysore. Veç bona me goz, veç bona me goz, pëse së pun bjenë me në kur gjo. Him rara i tha masoj, a kjo i motër në fart ideja, në fart tema të pomore, bënë që ta dhe filloj me bosa të. Atëre pas keni lidhje shumë të ngushtë me motërën tonë, dhe po për pjesën tjetër të familjes, që ka kime na thonë? Të pas parasysh që jam sugar i shpijes, ma i vogli, dhe më thonë mu më kanë halit pak si shumë, bile deri frekas nuk kom punu, dhe si ju veke bet dhe qysh me punu dhe me të marë dhe me dit, ta shë akum njësë edhe me punu, përveç TikTokit e bëja dhe një pun tjetër, që nuk e kisha cekë, që ka taksist jo kryesoria. Po tjetër sen,
se këto taksistë tash në ironi pak, po edhe ajo punë kur gjësë është. O taksist me punu kur gjësë. Bile, kom qef me punu taksist, me t'kallëzu drejt. Se ninë qka mos ki punë me lojloj njëri. Qështu. Apo, për me m'halit, m'kanë halit pak si. Nështë e arsyja që maj vogli. Maj vogli o pak maj përgdhel, diqesh, maj levatu më. Bide. A jenë gjandje me kriju rima për qëfar do lojtime, dhe nëse unë t'a bëjnë do shando një pytje e kod palidje? Okay. Aty për atës? Po, aty për atës. Okej, okay. Po, hajde ndoshta ndo një rim për martesën. Për martesën? Haj zot më se bon një herë më zbo haj gare, me marrë t'lu shpina të me shti lej lej fare, edhe ajo qik që hin TikTok videot mi shef, nuk menoj që naj kush mu e qiken ma je, po nejse. Atër ishte knatësi që bëm këtë intervjist me të përzirë me parodi edhe, është kua që na përshkojmë. Falenderoj shumë. Jo, njëherë një foto për bojmë. Një foto? Asë për shkonë se këto për bati avas këndalë. Foto për babadima? Okej. Për babadima. Op, me këshyra aparatin. Këshyra aparatin. Vale. Falenderit, pra. Falenderit. Për shku? Paret. Motën. Qka? Paret. Paret? Pas më dhejt. Pas më dhejt. Pas më dhejt. Pas më dhejt.